Fatkeqësisht, njëti propozim si Partia Socialiste ka dhe grupi i deputetëve që pretendojnë që kanë depozituar, që realisht kanë depozituar një projekt ligj, deputetë opozitar që kanë depozituar një projekt ligj për votën e imigrantëve. Është identik, i njëti propozim. Atëherë mund ta quajmë të si marrëveshja e parë? Po, në dinin time, marrëveshja që po diskutohet nuk ka lidhje me ato dy komisionet. Sepse ato dy komisionet janë të vdekura që në lindje. Sepse me ligjin e ri që propozon Rama, se Rama ka 6 muaj në Mosgabojun që thotë ndryshoni objektin, edhe ju amiratojmë gjitha, apo jo? Ka 6 muaj. Mosfaho, tha dje, që këto ishtë dy komisionet e fundit që urozua, ne s'kemi përzgjedhur komisione. Me ligjin e ri, të kërkojnë 88.000 komisione. Me ligjin e ri. Me ligjin e ri, vendos majoranca se si do hetoj vetë në vetë. Ti mund kesh kryetarin e komisionit, a, po shërbejnë ato komisionit të ngrinë, që të marrin ca dieta dhe ca shtesë mbi pagën në ata antarë të komisionit, se normalisht do të marrin pagesë shtesë për punën në komisionit i morën. Për atë shërbejnë, po, që të paguen pak më mirë se që paguen tani. Por, as një produkt politik nuk do kena të komisionit i morën. Do jetë një dështim jashtëzakonshëm me ligjin e ri.